Të nderuar qytetar, në daljet e mia të fundit nga kjo foltore, ju kam bërë me dije se Partia Demokratike po ndiqte paratë publike të zhdukura nga pronari faktik i incineratorit të Tiranës, Erjon Veliaj. Dy javë më parë u zbulua kontrata e lidhur midis ITS dhe Llana i Ndërtim për 7 apartamente me vlerë tregu të paktën 1 milion euro. Ndërkohë ende nuk ka asnjë reagim nga SPAK për sekuestrimin e këtyre aseteve. Sot do të bëj publik një tjetër rast të zhdukjes së parave, por tashmë jashtë vendit tonë. Sipas kartelës së furnitorëve të kompanisë ITS SHPK në pronësi të Klodian Zotos, janë kryer 3 pagesa për një subjekt në Itali. Në datë 2 mars 2021 në vlerën 12.362.000 lek, në datë 17 shkurt 2021 në vlerën 12.325.000 lek, dhe në datën 19 maj 2021 në vlerën 12.300.000 lek, pra me një vlerë totale rreth 360.000 euro. Këto para janë transferuar subjektit IMR Reftratari SRL. Nga një kontroll i thjesht në Google, rezulton se kjo kompani është në pronësi të një shtetasi shqiptar të quajtur Gzim Guga. Ky biznes në faqen zyrtare të tij deklaron se operon në fushën e ndërtimit dhe reklamon disa vila dhe apartamente përshitje, siç mund shihni edhe në ekran faqen zyrtare. Grupi i ekspertëve pranë Partisë Demokratike kontrolloi nëse ky sipërmarrës ka të regjistruar në Shqipëri ndonjë biznes në emër të tij dhe përgjatë kontrollit situata bëhet edhe më kriminale. Sipas qendrës kombëtare të biznesit rezulton se në nëntor të vitit 2022, Gzim Guga përfituesi në Itali i pagesave nga Klodian Zoto, së bashku me Ilir Deden dhe Mirsada Gugën, kanë regjistruar kompaninë e punësimit dhe konsulencës MIG Agency SHPK, që mund të ndishtni sërish në ekran. Por, letë ndalemi pak më gjatë tek shtetasi Ilir Dedja. Në vitin 2020, prokurorët italiani kanë dërguar homologëve shqiptarë ndër të tjera informacion për shtetasin Ilir Dedja, i datë lindjes 2 shtator 1969, për dyshime se pastron parat për klanin mafioz Ndrangheta, si dhe informacion që shtetasi Klodian Zoto është ndaluar në një aeroport në Itali dhe janë sekuestruar 22.650 euro. Vetëm pas 3 vitesh, në datën 14 shkurt 2023, pala shqiptare kujtohet të dërgoj letër porosi tek prokuroria italiane, si që bë publike dhe nga syri të vë në maj të po ati viti, dhe dokumentin mund të gjeni sërish në ekran. Pra, edhe pse këta shtetas ishin në nënhetim, organet lizbatuese nuk i kanë ndaluar të transferojnë shuma të konsiderueshme parash. Dhe e gjitha kjo në nënhundën e SPAK, pasi të mos harrojmë se procedimi penal për incineratorët ishe regjistruar që në vitin 2020, vit në të cilin prokurorët italian ndezën alarmin e dyshimeve për Deden dhe Zoton. Sot SPAK duhet i japë përgjigje njësër pyetjesh. 1. Për çfarë janë transferuar 360.000 euro në Itali nga Klodian Zoto? 2. A janë blerë banesa në Itali me ato fonde? 3. A shërbejnë ato fonde si haraç për klanin mafioz Ndrangheta? 4. A e ka tërhequr SPAK dosjen nga Prokuroria e Tiranës? Dhe 5. Apo hetohet pronari faktik i incineratorit të Tiranës, Erjon Veliaj, për bashkëpunim me klanin mafioz Ndrangheta, pasi ky nuk është fakti i parë publik që dëshmon lidhjet e Veliajt me mafien italiane. SPAK duhet të zgjohet më një herë nga gjumi letargjik, pasi po bën pis jo vetëm veten, por të gjithë reformën aq të shpresuar të drejtësisë. Drejtësia me regji, herë me direktivë qeveritare, dhe herë me direktivë bashkiake, nuk është ajo drejtësi që presin qytetarët shqiptarë. Ndërkohë që kryetari i opozitës Sali Berisha vijon të jetë për të 77-ën ditë në arrest pas një provë të vetme apo një akuzë, pronari faktik i incineratorit të Tiranës Erjon Veliaj, drejtorët e tij bandit që kanë vjedhur miliona euro përmes kompanisë 5D Konstruksion, ish ministri hajdut i koncesioneve shëndetësore, Ilir Beqa, dhe sigurisht, kreu i këtij grupi të strukturuar kriminal Edi Rama, vijojnë të vjedhin të pashqetësuar dhe të abuzojnë çdo ditë me paratë e qytetarëve dhe taksa paguesve shqiptar. Ky regjim duhet të marrë fund një orë e mparë. Qeveria teknike dhe zgjedhjet e lira dhe të ndershme
janë e vetmja zgjidhje për ta çliruar vendin një herë mirë nga kjo organizatë kriminale. O sot, o kur. Ju faleminderit.